Job, kapitulli i parë. Letra e apostullit Jakov, kapitulli i parë. Le ta ndjekim me vëmendje vëllezër, aleluja, fjalën e Perëndisë, se çfarë do të na japë Zoti sot. Jakobi, shërbëtor i Perëndisë dhe i Zotit Jezus Krisht, të 12 fiseve të shpërndarë nëpër botë, përshëndetje. Ta konsideroni një gëzim të madh o vëllezërit e mi, kur ndodheni përballë sprovash nga më të ndryshmet, duke e ditur se sprova e besimit tuaj sjell qëndrueshmëri. Dhe qëndrueshmëria të kryejë në ju një vepër të përsosur, Që ju të jeni të përsosur dhe të plotë pa asnjë të metë. Por në qoftë se ndonjërit nga ju i mungon urtia, le të kërkojë nga Perëndia që u jep të gjithëve pa kursim, pa qortuar dhe atij do t'i jepet. Por le ta kërkojë me besim, pa dyshuar, sepse ai që dyshon i ngjan valës së detit të cilën e ngre dhe e përplas era. Dhe ky njeri të mos pandehë se do të marrë diçka nga Zoti. Sepse është një njeri me dy mendje, i paqëndrueshëm në gjithë rrugët e veta. Dhe vëllai i mëposhtëm le të madhështohet në lartësimin e tij, dhe i pasuri në uljen e tij, sepse do të shkojë si lulja e barit. Në fakt, si lindi dielli me të nxehtit e tij dhe e thau barin, dhe lulja e tij ra, dhe bukuria e pamjes së vet humbi. Kështu do të fishket dhe i pasuri në udhët e tij. Lum njeriu që ngulmon në provë, sepse kur del i aprovuar do të marrë kurorën e jetës, të cilën Zoti ua premtoi atyre që e duan. Askush nuk tundohet kur tundohet të mos thotë jam tunduar nga Perëndia. Sepse Perëndia nuk mund të tundohet nga e keqja dhe ai vetë nuk tundon asnjeri. Por secili tundohet i udhëhequr dhe i mashtruar nga lakmitë e veta. Pastaj lakmia, pasi mbarset, pjell mëkatin. Dhe mëkati, si të kryhet, ngjiz vdekjen. Mos u mashtroni vëllezërit e mi shumë të dashur. Çdo një çdo gjë e mirë që na jepet dhe çdo dhuratë e përsosur vjen prej së larti dhe zbret nga Ati i dritave, pranë të cilit nuk ka ndërrim dhe as hije ndryshimi. Ai na ngjizi me vullnetin e tij me anë të fjalës të së vërtetës, që ne të jemi në një farë mënyre Fryti i parë i krijesave të Tij. Prandaj, vëllezërit e mi shumë të dashur, çdo njeri të jetë i shpejtë në të dëgjuar, i ngadalshëm në të folur dhe i ngadalshëm në zemërim, sepse zemërimi i njeriut nuk kryen drejtësinë e Perëndisë. Prandaj, hiqni çdo ndyrësi dhe mbeturinë ligësie. Pranoni me butësi fjalën e mbjellë në ju, e cila mund të shpëtojë shpirtrat tuaj. Dhe bëhuni bërës të fjalës dhe jo vetëm dëgjues që gënjejnë vetveten. Sepse nëse dikush është dëgjues i fjalës dhe jo bërës, ai i përngjan një njeriu që e shikon fytyrën e tij natyrale në një pasqyrë, ai e shikon veten dhe pastaj ikën, duke harruar menjëherë si ishte, ndërsa ai që do të shikojë me vëmendje ligjin e përsosur, i cili është ligji i lirisë, dhe ngulmon në të, duke mos qenë një dëgjues harraq, por një bërës i veprës, ai do të jetë i lumtur në veprimtarinë e vet. Në qoftë se ndokush nga jo, nga ju mendon se është fetar, dhe nuk i vë fre gjuhës së vet, sigurisht Ai e mashtron zemrën e vet, feja e këtij është e kotë. Feja e pastër dhe e panjollë përpara Perëndisë dhe Atit është kjo, të vizitosh jetimët dhe të vejat në pikëllimet e tyre dhe ta ruash veten të pastër nga bota. Amin. Jakobi, shërbëtori i Perëndisë, i dërgon motra aleluja letër të 12 fiseve thotë të shpërndarë nëpër botë. Që do të thotë popullit të zgjedhur të Perëndisë, që janë të shpërndarë në të gjithë botën. Një letër vëllezër që gjithsecili shikon dhe kupton ecurinë e tij në besimin që ai ka në Zot. Letrat na drejtohen të gjithëve kishave, pikërisht vëllezër aleluja për të kontrolluar gjithsecili veten e vet. Ne vërtet, motra dhe vëllezër aleluja, jemi të mësuar nga fryma e Perëndisë, nga Zoti. Sepse Zoti është ai që nëpërmjet frymës të Perëndisë na i zbulon fjalën e Perëndisë. Që ne ta kuptojmë fjalën e Perëndisë, që do të thotë i të mësuar nga Perëndia. Lavdi Zotit. Prandaj duke qëndruar vazhdimisht të kujdesshëm nëpërmjet fjalës të Perëndisë, duke e parë veten në fjalën e Perëndisë, ne kontrollojmë veten tonë që të ecim të pëlqyer në rrugën tonë, në këtë zgjedhje nga Perëndia, sipas vullnetit të Zotit. Kjo është thirrja e Perëndisë që ne të ecim krejt ndryshe. Të ecim me këtë vepër të madhe që Perëndia bëri në jetën tonë, si të rilindur, si njerëz që vërtet motra dhe vëllezër aleluja ecin nëpërmjet frymës së shenjtë. Nuk do t'ju lë vetëm, tha Jezus Krishti, por do t'ju jap frymën e shenjtë, ai do t'ju drejtojë. Ai do t'ju mësojë. Ai do të na udhëzojë, ai do të na zbulojë. Të gjitha gjërat, motra dhe vëllezër, aleluja. Përse ndodhi? Dhe letra që na dërgon Jakobi vëllezër thotë ta konsideroni një gëzim të madh o vëllezërit e mi kur ndodheni përballë sprovash nga më të ndryshme. Kjo motra dhe vëllezër aleluja na tregon që i krishteri pa sprova nuk mundet motra dhe vëllezër të ecë në jetën e tij si bir i Perëndisë. Sprova është e domosdoshme, bile këtu thotë, ta konsideroni një gëzim kur ju kaloni sprova të ndryshme. Sepse shpeshherë, duke ditur i krishteri që ka pranuar Krishtin, mendon që nuk do t'i ndodhë asnjë lloj gjëje. E kundërta është. Prandaj fjala e Perëndisë na zbulon gjithçka. Të gjithë ata që pranuan Jezus Krishtin u përndoqën motra dhe vëllezër. Aleluja. Këto janë sprova që kalojnë të krishterët për të treguar fuqinë e Perëndisë. I krishteri motra dhe vëllezër kur ka pranuar fjalën e Perëndisë dhe ka rilindur Është një krijesë që i përket Zotit dhe në veprimtarinë e tij çdo gjë e ka motra dhe vëllezër aleluja detyrim t'i pëlqejë Perëndisë atij që e ka thirrur. E falenderojmë Perëndinë. Pse? Sepse Zoti na ka dhënë një emër të madh, bij të Perëndisë. Dhe bijtë e Perëndisë kanë një vepër për të bërë në tokë motra dhe vëllezër, aleluja. Prandaj thotë ta konsideroni gëzim të madh kur ju kaloni sprova të ndryshme. Do të sprovoheni në besim. Do të sprovoheni në shumë gjëra motra dhe vëllezër, aleluja. Për të treguar kujt i besoj. Çfarë besoj, motra? Çfarë shpresoj? Cili është pikësynimi im, motra dhe vëllezëra dhe mia? Prandaj thotë duke ditur se sprova e besimit që ne kemi në Zot do të sjellë qëndrueshmëri. Kur ne sprovohemi, thotë, për besimin që ne kemi, kjo sprovë e lejuar nga Perëndia do sjellë qëndrueshmëri në ne. Shumë mund të vijnë motra dhe vëllezër, aleluja, të gjykojnë, të na flasin për besimin motra dhe vëllezër, aleluja, por pak më përpara thamë, Ju do të jeni të mësuar nga Perëndia. Si, motra dhe vëllezër, aleluja. Kur Zoti na thirri, veproi me fuqi të madhe në jetën tonë për të besuar ne që gjithçka që ndodhi në jetën time ishte si rezultat i dashurisë së Perëndisë në mua. Pashë vërtet dorën e Zotit në jetën time dhe besoj dhe për këtë besim që unë pashë në jetën time, këtë dorë të fuqishme që veproi në jetën time, unë do të provohem. Sa besoj motra dhe vëllezër aleluja, dhe kur unë besoj që Zoti është ai që më ka zgjedhur dhe do të kaloj në të tillë situatë, E falenderojmë Perëndinë, kjo do të sjellë qëndrueshmëri, thotë, në jetën e besimtarit. Ai është i qëndrueshëm dhe nuk është motra dhe vëllezër nga të fryjë era. Pse? Sepse vërtet në të është mbjellë një farë që nuk prishet. Është mbjellë fjala e Perëndisë, është mbjellë e vërteta. Dhe ne jemi thirrur ta ruajmë motra dhe vëllezër të vërtetën në jetën tonë. Dhe qëndrueshmëria të kryejë në ju një vepër të përsosur. Ai që është i qëndrueshëm në sprova të ndryshme, do të bëjë, thotë, një vepër të përsosur Zoti në të. Që ju të jeni të përsosur dhe të plotë dhe pa asnjë të metë. Ky është qëllimi që ne sprovohemi. Që ne të kemi qëndrueshmëri në besimin tonë dhe të jemi pa njolla, pa të meta në sy të Perëndisë. Do dëgjojmë shpeshherë, po ju kështu po të ishte Zoti me ju, nuk do ndodhnin këto, pse e lejon Zoti këtë, pse e lejon Zoti atë, motra, e shumë e shumë gjëra. Por mos harroni fjalën e Perëndisë që thashë, është pasqyra, ku ne vërtet edhe fjala na mëson, shohim veten. Pse i ndodhën Jobit të gjitha gjërat? Në familjen e tij, sepse nuk ishte besimtar, sepse ishte i lëkundur. Por për të na vërtetuar ne, që ne të besojmë motra dhe vëllezër, aleluja, që diçka tjetër Zoti kërkon të nxjerrë në sprovat që ne kalojmë. E falenderojmë Perëndinë. Dhe Jobi mori motra dhe vëllezër, aleluja, vërtet besimin që kishte Perëndia, lavdërohej emri i Perëndisë me qëndrueshmërinë e Jobit, lavdi Perëndisë, u sprovua në gjëra të vështira motra dhe vëllezër, aleluja. Humbi pasurinë, humbi fëmijët, sëmundje në trupin e tij. Dhe njerëzit e perëndishëm i flisnin. I thoshin po të ishte Perëndia me ty, nuk do të lejonte një gjë të tillë. Dhe ai e dinte shumë mirë pastërtinë dhe zemrën që ai kishte, i kishte dhënë Zotit, motra dhe vëllezër, dhe ishte një njeri i qëndrueshëm. Dhe i dha lavdi Perëndisë me jetën e tij, vëllezër, aleluja. Dhe kjo vepër ndodh në çdo njeri besimtar i thirrur nga Perëndia. Dhe thotë, por në qoftë se ndonjëri nga ju i mungon urtia, në qoftë se ndonjërit nga ju i mungon dituria, thotë motra dhe vëllezër, aleluja, dhe nuk arrin të kuptojë gjërat që ndodhin rreth tij. Le të kërkojë nga Perëndia, që u jep të gjithëve pa kursim, pa qortuar dhe atij do t'i jepet. Nëse nuk arrijmë dot, motra dhe vëllezër, aleluja, të kuptojmë situatën që ne ndodhemi. Ai njeri thotë, le t'i kërkojë Zotit, motra dhe vëllezër, aleluja. Ne kemi një Zot të gjallë. Ne kemi një Zot që na përgjigjet në lutjet tona. Me mënyra nga më të ndryshmet ne marrim përgjigje nga Perëndia. Shkojmë në lutje dhe themi, Zot nuk e kuptoj, çfarë po ndodh me mua? Dhe Zoti vërtet do të na zbulojë, motra dhe vëllezër, arsyen pse unë jam në këtë gjendje. Sepse fryma e Perëndisë vepron në çdo njeri nga ne për të na dhënë, motra dhe vëllezër, jetën e përjetshme, për të na bërë të përsosur si bij të Perëndisë, për t'i dhënë lavdi Perëndisë. Kjo është vepër e frymës së Perëndisë në çdo njeri nga ne. Do të futemi, motra dhe vëllezër, në furrë që të bëhemi të shijshëm. Dhe provat nga më të ndryshmet që ne kalojmë është pikërisht kjo gjë. Që ne të dalim motra të sprovuar në jetën tonë. Dhe ai që kërkon, thotë, të kërkojë me besim, pa dyshuar, do shkojë në Zot dhe do t'i kërkojë Zotit me besim, Di se kujt i drejtohem. Di pse di nga i kam mësuar motra dhe vëllezër sepse ai erdhi i pari në jetën time. Ai erdhi veproi fuqishëm në mua dhe çfarë më dha mua? Besimin në të. Nga ato që unë pashë, çfarë më dha Zoti besim në të. Dhe tani motra dhe vëllezër do të shkoj me këtë besim që Zoti më dha mua vëllezër dhe do t'i kërkoj gjithçka Zotit tim. Sepse e di se kujt i kërkoj, di se nga kush do marr përgjigje. Sepse ai që dyshon, që nuk beson, domethënë në Zot, i ngjan valës së detit të cilën e ngre dhe e përplas era. Ai që dyshon të vete, po do ta bëjë Zoti një gjë të tillë, po do të më dëgjojë Zoti, motra dhe vëllezër, aleluja. Çfarë ka bërë Zoti në jetën tonë në fillim të besimit tonë? A nuk tregoi Zoti madhështinë dhe fuqinë e tij se si ndryshoi jeta jonë në fillim? A nuk janë ndryshimi i jetës tonë gjërat e mëdha që bëri Perëndia, dëshmia më e madhe që ne bëjmë për lavdi të Perëndisë? Dhe këto për çfarë ndodhën? Që ne t'i dimë? Jo, të na rritet besimi, të dimë se kujt i besojmë, motra dhe vëllezër, aleluja. Që të mos dyshojmë në gjërat që shkojmë dhe i kërkojmë atij. Por di se kujt t'i drejtohem. Di që ai Zot erdhi në jetën time. Ai më foli. Ai më tregoi gjëra të mëdha në jetën time. Ai ndryshoi jetën time dhe di kujt t'i shkoj tani dhe të flas me të. Ai që ka dyshime, thotë motra, ky njeri, të mos pandehë se do të marrë diçka nga Zoti. Ai që vete me dyshim dhe nuk beson që Zoti është i gjallë, që Zoti është pranë tij, Nuk beson që Zoti thotë të kam zografisur në pëllëmbën time dhe të shikoj në çdo moment, thotë Zoti, lavdi Perëndisë. Ai që dyshon motra dhe vëllezër, nuk mund të marrë nga Perëndia, thotë. Nuk është veprimi që ne bëjmë që të na japë Zoti. Është besimi që ne kemi në Zot për të marrë, vëllezër. Shikojni si ju përgjigjet Zoti të gjithë atyre që kanë nevojë për Zotin. Dikush ishte e sëmurë, thotë motra dhe vëllezër, dhe vendosi në zemrën e saj të prekë rroben e tij dhe do shërohet. Shkon motra dhe vëllezër, aleluja, e prek rroben e tij dhe ndjen në trupin e saj që u shërua. A nuk i thotë Zoti kush më preku? Nuk e dinte Zoti që e preku dikush. Dhe na jep një mësim ne, të gjithë dishepujve që ishin rreth tij. Sepse ata i thanë ty po të shtyjnë Zot. Si thua kush më preku? Dikush erdhi dhe më preku me besim dhe mori nga mua. Sa e rëndësishme është si shkoi tek Zoti, motra dhe vëllezër. Nëse nuk vete me besim, nuk mund të marrë, thotë ky njeri. Dhe kur ajo i rrëfeu, si erdhi, si vendosi në zemrën e saj, çfarë problemi kishte dhe i dëgjuan të gjithë, ai i tha, grua, besimi yt të shëroi. Besimi e bën motra dhe vëllezër aleluja që Zoti të na japë. Nëse ne besojmë, nëse ti beson, sa një kokërr sinapi, thotë Zoti. Sa fuqi është motra vëllezër në ne, nëse ne besojmë në Zot. Këtij mali do t'i thoni shpërngulu që këtu dhe do t'ju bindet, thotë. Mali motra dhe vëllezër aleluja. Duhet besim që ne të mund të marrim, thotë. Sepse është një njeri me dy mendje, i paqëndrueshëm në të gjitha rrugët e veta. Ai njeri që shkon me dyshim në Zot, thotë, është i paqëndrueshëm. Gjithmonë dyshues, jam, është Zoti, s'është Zoti, kur besim është, ku janë mbledhur dy apo tre në emrin tim, unë jam midis tyre. Nëse ne besojmë fjalën e Perëndisë, që është e vërteta, motra dhe vëllezër, Zoti është këtu. E falënderojmë Perëndinë. Kush e sjell Zotin, motra dhe vëllezër, aleluja, përveçse besimi ynë. Dhe vëllai i mëposhtëm le të madhështohet në lartësimin e tij, dhe i pasuri në uljen e tij, sepse do të shkojë si lulja e barit. Dhe një vëlla që është i përulur, thotë motra dhe vëllezër, aleluja, Zoti thotë me besimin që ai ka, do ta ngrerë dhe do ta lartësojë, thotë. Dhe i pasuri, motra dhe vëllezër, aleluja, që kjo pasuri është kaq e përkohshme, do të zhduket, thotë, do të thahet, si lulja e barit, thotë, del dielli dhe thahet lulja, dhe nuk mbetet asgjë, vëllezër, aleluja. Përse i tregon Zoti të gjitha këto shembuj? Që të arrijmë të kuptojmë që gjithçka është në dorë të Perëndisë. Në fakt, si lindi dielli mes të nxehtit e tij dhe e thau barin dhe lulja e tij ra dhe bukuria e pamjes së vet humbi, kështu do të fishket dhe i pasuri në udhët e tij, thotë. Lum njeriu që ngulmon në provë. Është i lumtur, thotë motra dhe vëllezër ai njeri që nuk tërhiqet, por që ngulmon në provë, qëndron në këtë provë, motra dhe vëllezër. Është Zoti ai që do të më nxjerrë. Është Zoti ai që do të më nxjerrë nga kjo situatë. Sepse Zoti e lejon për të mirën time një gjë të tillë. Diçka tjetër shikon Zoti, jo si shikoj unë. Mendimet tuaja janë shumë larg mendimeve të mia, thotë Zoti. Dhe unë duke e besuar fjalën e Perëndisë them, Zoti di, Zoti do të bëjë më të mirën për mua. Prandaj dhe lejon një situatë të tillë. E kam nevojë një situatë të tillë. Lavdi Zotit. Ky është besim në Ai që më thirri. Dhe Ai, ne në Ai kemi lënë gjithçka, motra dhe vëllezër. Atëherë, lëre dorën e Zotit të veprojë dhe të bëjë më të mirën në jetën tënde. Po, mendimi im nuk është kështu, nuk janë mendimet tona. Duhet të jetë forca e Zotit, vullneti i Perëndisë. Ne jemi të dorëzuar në prani të Perëndisë, sepse e dimë se kujt ia kemi dorëzuar veten tonë. E kemi pranuar si Zot dhe Shpëtimtar në jetën tonë, motra dhe vëllezër. Dhe kur e kemi pranuar si Zoti im, jemi të detyruar, motra dhe vëllezër, t'i bindemi Zotit tonë. Është Zoti im. Ai erdhi në jetën time. Ai më foli. Ai më tha, dëshiron të vish të më ndjekësh? Dhe ne thamë amin, Zot, të bëhet vullneti yt. Lëre Zotin të bëjë vullnetin e vet, sepse është më e mira që Zoti ka përgatitur për ne. Falënderojmë Perëndinë. Lum njeriu që ngulmon në provë, sepse kur del i aprovuar, kur mbaron sprova motra dhe vëllezër, do të marrë kurorën e jetës. Lavdi Perëndisë. I cili, të cilën Zoti ua premtoi atyre që e duan Zotin. Kurorën e jetës do ta marrin të gjithë ata që e duan Perëndinë, motra dhe vëllezër, aleluja. Dhe ta dua Perëndinë e lejoj që ai të veprojë për të mirë në jetën time. Ai vepron për të mirë në çdo gjë, motra dhe vëllezër, unë e besoj atë. Askush kur tundohet të mos thotë jam tunduar nga Perëndia. Sepse Perëndia nuk mund të tundohet nga e keqja dhe ai vetë nuk tundon asnjeri. Por secili tundohet i udhëhequr dhe i mashtruar nga lakmia e tij. Ndodhin shpeshherë gjërat motra dhe vëllezër aleluja nga lakmitë tona. Edhe këtu duhet të ndajmë motra dhe vëllezër, e lejon Perëndia në jetën time apo lakmia ime më ka çuar në këtë gjendje. Se Zoti nuk tundon njeri thotë motra dhe vëllezër aleluja, por është njeriu thotë tundohet i udhëhequr dhe i mashtruar nga lakmia e tij. Dhe pastaj thotë, pasi lakmia vjen në mendje motra dhe vëllezër. Pasi mbarset, zbret në zemër, pjell mëkatin, thotë motra dhe vëllezër, aleluja. Bie në mëkat njeriu. Dhe si kryhet ky mëkat, motra dhe vëllezër, ngjiz vdekje. E për të gjithë këtë, nuk është motra dhe vëllezër vullneti i Perëndisë ky, po është lakmia ime që më çoi deri në këtë pikë. Prandaj do shumë kujdes të dimë të ndajmë dhe thotë kush s'ka urti, le t'i drejtohet Perëndisë dhe vetë Perëndia do të na flasë nëse është vërtet motra apo s'është vërtet nga Perëndia. Zoti do të na tregojë, Zoti do të na udhëheqë kur ne jemi të përulur dhe shkojmë në Zot. Vëllezër, mos u mashtroni shumë të dashur. Çdo gjë e mirë që na jepet dhe çdo dhuratë e përsosur vjen për së larti. Dhe zbret nga Ati i dritave, pranë të cilit nuk ka ndërrim dhe asnjë hije ndryshimi. Ai na ngjizi me vullnetin e tij, me anë të fjalës së të vërtetës, që ne të jemi në një farë mënyre Fryti i parë i krijesave të Tij. Ai na ngjizi motra dhe vëllezër aleluja, e falënderojmë Zotin. Kush nuk ka rilindur motra dhe vëllezër nuk mund të shohë mbretërinë e Perëndisë. Lavdi Zotit. I tha Nikodemit motra dhe vëllezër aleluja. Dhe këtu thotë e njëjta gjë. Ai na ngjizi me vullnetin e tij me anë të fjalës të së vërtetës. Kjo fjalë që është farë, motra dhe vëllezër, aleluja, si zuri vend në zemrat tona, në një zemër të pastër, dha fryt, thotë motra dhe vëllezër, 100 fish. Ai na ngjizi, thotë me vullnetin e tij, me anë të fjalës, që ne të jemi si motra dhe vëllezër, çfarë duhet të jemi? Në një farë mënyre, fryti i parë i krijesave të tij. Jemi krijesa të Perëndisë, krijesa të udhëhequr nga fryma e Perëndisë, të rilindur, motra dhe vëllezër, lavdi Zotit. Kjo është vepër e Perëndisë, që çdo njeri nga ne, motra dhe vëllezër, aleluja, të udhëhiqet nga Perëndia. Jemi qytetarë qiellorë. Për çfarë jemi qytetarë qiellorë? Që të mendojmë këtu, motra dhe vëllezër, kur ora po vjen, kur ora e Zotit thotë bëhuni gati, kur t'i shihni të gjitha gjërat që po ndodhin dhe janë sipas fjalës të Perëndisë, ju ngrini kokën lart, thotë Zoti. Shpëtimi juaj është afër. Ardhja e Zotit është afër. Do vijë t'ju marrë, që atje ku jam unë të jeni edhe ju, fjalët e Jezus Krishtit, motra dhe vëllezër, aleluja. A nuk i shohim gjërat që janë afër? Dije këtë gjë, Timote, se në kohët e fundit njerëzit do të jenë të pabindur, motra dhe vëllezër. Lakmues parash. E falenderojmë Perëndinë. A nuk ndodhin të gjitha këto gjëra? A nuk po i shohim motra dhe vëllezër të gjitha këto gjëra? Shikoni vëllezër, aleluja. Do lexoj që ta shohim vërtet kohët e fundit thotë. Në ditët e fundit do vijnë kohë të vështira. Sepse njerëzit do jenë egoistë, lakmues parash, mburravecë, krenarë, blasfemues, të pabindur ndaj prindërve, mosmirënjohës, të paudhë, të padhembshur, të papajtueshëm, shpifës, të papërmbajtur, mizorë, që s'e duan të mirën, tradhëtarë, kokëshkretë, fodullë, dëfrimdashës, më fort se perëndidashës, të perëndishëm në dukje, por mohues të fuqisë së saj, nga këta largohu. Në kohët e fundit do të jenë këto gjëra, motra, do t'i shihni këto gjëra. Dhe a nuk jemi, motra dhe vëllezër, aleluja, në këtë situatë sot? Si janë njerëzit rreth nesh, motra dhe vëllezër, aleluja? Ngrini kokën lart kur t'i shihni këto gjëra, thotë Zoti, sepse ardhja e Zotit është afër. E falënderojmë Perëndinë. Ky është vullneti i Perëndisë, që në ne të bëjë motra dhe vëllezër krijesa nga Perëndia. Krijesa motra dhe vëllezër qytetarë qiellorë, të udhëhequr nga fryma e Perëndisë. Ky është vullneti i Perëndisë, një popull i veçantë, një popull i veçantë që s'ka lidhje me botën, motra dhe vëllezër. Ata ishin bashkë, adhuronin Perëndinë, qëndronin bashkë, nuk kishin lidhje me gjërat që ndodhin jashtë. Popull i veçantë i shkëputur nga gjërat, motra dhe vëllezër, që bënim në fillim. Tani bëjmë gjërat që i pëlqejnë Perëndisë. Jo gjërat që bënim në fillim njësoj si gjithë të tjerët. Sot jemi të udhëhequr nga fryma e Perëndisë, të mësuar nga Perëndia për t'i dhënë lavdi Perëndisë, vëllezër. Lavdi Zotit. Zoti ta bekojë këtë fjalë, vëllezër.